Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti komentoi për Ora News në një lidhje telefonike se embargo ruse ndaj prodhimeve shqiptare është një vendim politik. Zyrtari i lartë i qeverisë shpjegoi se bllokimi i eksportit të mallrave shqiptare në Rusi aplikohet që prej një viti dhe se vendimi i tanishëm nuk e prek më Shqipërinë. Ministri Panariti u shpreh se tashmë po kërkohen tregje të reja për të importuar grur, ku pjesën më të madhe e zë aktualisht Rusia. Shqipëria futet në kategorinë e vendeve që i nënshtrohen embargos, por kësaj herë qartasi arsye është politike. Ne importojmë grur nga Franca, importojmë nga Serbia, importojmë nga Kosova, importojmë nga Rusia. Tani, se gjithë ndodhë në të ardhën, në duhet të peshojnë mirë, me kujdes, në rrëtë parë do shikojmë interesat tonë, sigurisht do të shikojmë dhe të mundshë. Kreu i Bujqësisë Edmond Panariti tha se në shtator do të udhëtoj drejt Ukrainës në përpjekje për të nënshkruar marrëveshje të reja për rritjen e raporteve tregtare mes dy vendeve. Unë në shtator do të udhëtoj në Ukrainë, ku do të nënshkruaj me autoritetet e Ukrainës hapin e eksportit të prehimeve të freskëta dhe të produkteve bujqësore. Sipas ministrit të Bujqësisë, pavarësisht se ishim nën embargo në ruse, kemi pasur dy fishim të eksporteve, pasi ato zënë një peshë më të madhe me vendet fqinje.